çalayım işte për 3 pik. Normalisht kishim përgatitur ndeshjen. Edhe për fat keq u ndërshkum në një moment i kundërshtarë, duke qenë vetëm një moment që ishte goditje në purë dhe psum gol edhe ato autogol. Mirë, po i kishim marrë gjitha masat në pjesë dytë, bënë më të mirë në mundshme, ndryshum edhe skemën siç e bota ju. Mirë, po çam bën fokti më gëzuar domon se një ekip që është pretendent për titull, edhe me nënshtru ne në këtë formë, me detyru, me vonu lojën, për neve është knasi, sepse me të vërtet jam të dhanë maksimumin, mrena për mrena lojës, edhe po mendoj që rezultati Borës është rezultati drejt, por me pak fat, ndoshta, mund të kishim edhe fiturin. Kështu që jam të i përgëzoj për angazhimin më spore, tifozë dhe të gjithë falinderime për krojnë maksimale, besunë dhe tifozë dhe jam deri në fund, edhe mendoj se rezultati asojnë edhe shullin fund. Qëka ju gëzoj më shumë të barazimi i rezultatit në fund, apo kjo pikë që vlenë do shta për një qëtësi pak sa në javë që kanë bërë? Po nuk diskutuhet pikë që vlenë, sepse edhe ne dhe më thonë nuk jemi dhe më në komod, po themi kushtimisht pavarësisht pozitës ku jemi. Mirë po, e thash dhe njerë, përveç pikës, përveç gjitha më bënë mundi mirë dhe mund që edhe kundërshtarë dhe mund e nështru me po dhe mund që u luet shumë pak futbol në pjesën e dytë. Normalisht kundërshtari ka problematikat e veta, ato neve nuk ne interesojnë fare. Kjo dhe mund bënë më gëzu shumë. Thash, e dyta është që djem besun deri në fund. Thash edhe njerë që ndryshum skemë, ndryshum gjitha ata futbolisht që i patëm dispozicion në reportin ofanziv, edhe po mendoj se rezultati gjithsojna në fund u shpërblimin i Brazil. Fakta, trener nuk është hera e parë, kështu që është shumë fushë e vështirë për kundërshtarë këtu në ju. Çka e bën të veçan ekipin tuaj që gjithë një arrini të tregën e karakter dhe të luan në ndeshje edhe ndaj konkurentëve për titull? Po mjerë e thati ju vetëm kundër dritës, edhe kundër lapit, edhe kundër gjithë kundërshtarëve, si dhe mas fushën tonë këtu. Jemi shumë kushtimisht papërshtatshëm, edhe maksimumin edhe para tifozëve tonë. Mirë po, me të thonë drejtë, domethënë te fushat, kur po kemi me fusha sintetike, po kemi pak problem, duke pas parasysh që ne kemi fushën tonë edhe me për mosa, tamam siç i ka hije, domethënë një fushë, sepse e dim domethënë shumë ndeshje, apo shumë fushat Kosovë nuk po jenë për mosa korrekte, po kanë mangësi domethënë metra, kështu që kjo po është një problematikë veti. Kurse kështu po luajmë shpirt normalisht që po motivohen djemt, edhe ne domethënë po bëjmë maksimumin tonë nga ona jonë. Edhe kjo është domthonë ajo që ne thash jo vetëm kundër dritës apo kundër llapit apo kundër gjithë kandidatëve kush janë domthonë për titull kampion apo për trofe nga kategoria, ne do bëjmë maksimumin edhe të marrim maksimumin e pikëve normalisht gjithmonë duke pas synim që të kënaqim tifozët. Tash e lejt. Dham golin, menaxhuam deri në sekondat e fundit mirë rezultatin, por ndoshta edhe pse kemi mendoj që e kemi humbur kohën me momentin duke i bë zëvendësime duke zhagitur, por nuk duhet t'ia lë fajin askujt. Gjithmonë faji ngelet tek unë, nuk arritëm të menaxhojmë sekondat e fundit, më vjen keq për mundin e harxuar deri më sot. Por futbolli është shumë i vështirë për të menaxhuar, për të luajtur. Unë mendoj që siç e ndëgjova dhe fjalë të drejtuesve, duhet jemi bashkë, të vazhdojmë deri në fund. Është një goditje e rëndë për neve. Kjo është më e rëndë se eliminimi nga kupa, por duhet mbledhim forcat dhe të vazhdojmë deri në fund me lojë dhe me angazhim. E përmendët pak trener që po i mungon diçka skuadrës, ndoshta për ta bërë hapin për të luftuar për titullin kampion. Realisht çka mendoni që po i mungon këtij ekipi? Po na mungon Kastrios Selmani, na mungoj Besnik Krasniqi, edhe pse nuk janë arsye se këto kanë treguar kvalitet edhe kur kanë munguar edhe 4 futbollistë edhe 5 futbollistë. Ndoshta është pak e keqe me e thamë, për na mungon një farë në thojza idiotësie mrena në fushë për të nëzirë rezultatin pozitiv në sekundat e fundit. Nuk duhesh të bishë më provokim të kundërshtarit, tifozve. Nuk është turp të bëjsh gjithçka duke arritur qëllimin, edhe ne i lëm gjitha gjonat, edhe qëllimin e lëm mbrapa duke u munduar me qenë shumë korrekt. Do të mbeteni në garë për qëndrimin vazhdon të drejt titullit. Patjetër, derisa matematika e jep, ne nuk dorëzohemi, nuk kemi dorëzuar kur kemi qenë minus 13, jo tani, normal që tani është fundi i kampionatit, çdo hap falso është shumë i rrezikshëm, mirë po ne do luftojmë për shkak të sigurojmë Evropën. Ne nuk kemi të siguruar akoma se Evropën, duhet luftojmë për vendin e parë që në fund
të jemi të sigurt edhe në Europë. Do të jetë vështirë për të motivuar lojtarët për pjesën që kanë mbetur dhe sa do të jetë vështirë që të mendohet vetëm për fushën e blert për dritën nga këtu deri në vazhdim. Shive, erdhën tre ndeshje mbrena jave ku do shtum në vazhdime, domethënë ishte Ballkan me Suarek, me Ballkanin Suarek, me Prishtinën dhe kjo. Nuk do jetë let, por ne për këtë jemi këtu, do t'japim maksimumin dhe nxjerrim prap maksimumin nga futbollistët që ndej kemi në dispozicion.